Se qarsh një laf që vëzhgosh nga fori krejt kohën. Ka po fol, po të shkom pak buza kështu si nga. Unë kur qatë ty kështu se thojnë në gjanë me Ramush, në gjanë me Ramush, në mundu këtë sigur Dauti është pak ma shumë si të. Cilë është një pimaj preferum që e kite? Realisht, Ramushi është edhe kryetari i partisë, ka qenë edhe komandant, po në të pjesën private ma shok e kom Dautin. Ma shok e ki Dautin, thashon që në gjanë ma shumë Dauti. Okej. Okay. Lahiu për ndryshë është edhe fermer, ka mbi 100 hektar tokë, po se qa është një lafë që vëzhgosh nga fori kritë kuam, pëse? Unë me këtë imin nga Haga ku marë 125 hektar tokë në prej AKMS. Dhe qërën e paguim baza vjetore dhe kontrata është një vjeqare. Nuk ka mundësi me e bo për 10 vjetë ose 20 vjetë. Është një pjesë në hyre të Gjakovës, kanë qenë tokat e Renikut, po në atë pjesë ka dhe qindra hektarë të tjera që nuk punohen hiq. Unë ku marrë me që rasu, kur kërë marrë dhe disa fermerë, kryesisht i mbjelli grën, theker edhe misër, këto tri kultura ma shumë i punoj. Në ato pjesë shifën fori, po ata sigurisht kanë stërvitje të veta, punë të veta, shifën, bojnë punë të veta, kanë sigurin nivel Kosovë. A përdo që s'ka të bëjë shumë e ty, a? Nuk e di, ata sigurisht kanë detyra të veta, aty është afër edhe aeroporti Gjakovës, kanë stërvitje, kanë mikqyre, kanë sigurin. Sigurisht pjesa operative e tyre, i ndonë detyra dhe jenë pjesë të sigurisë. A më ka po full, për të shkom pak buza kështë si nga? Një kohë të gjatë, unë kom qenë edhe në jakuzum në Hagë procesi Haradine dhe të tjerët, në shkallën e parë kom qenë unë i denuar, Ramushi ka qenë i liruar prej gjitha pikau, i drizi pashtu, unë kom qenë i denuar me në vendim prej 6 viteu, pasaj në shkallën e dytë procesi o këthuj në rigjykim. A po thot që ka të bëj kjo diçka me? Nuk e di. Për herët por në historinë e tribunalit, një rast o këthuj në rigjykim. Do të të rast i jonë, o këthuj në rigjykim, dhe në shkallën e dytë në rigjykim, Ramush Haradina i shpallët plësisht i pafajshëm në të gjitha pikat e aktakuzës, po ashtu Idris Bora i shpallët i pafajshëm në gjitha pikat e aktakuzës, edhe në vendimin tim, shkruan që jemi lirun për gjitha pika të aktakuzës, i pafajshëm dhe jepet urdhëresa në një afat sa mas shkurt kohor, të akuzum, të liruan dhe të kthehen në vendimin të tyre. Të pa ditë në në këthy në Kosovë dhe procesi Hagës për mu ka qeni përfunduar. Do të të një obligim që ka qeni dyshim, na ju kemë përgjigjë në mënyrë vullnetare, që të tre, kur në ngritë aktakuza, bëtërësht dhjetë, Ramushi ka qenë kryeministër, është rasti parë që në një afat kohort më të shkurt mëshëm, dikush o lajmëru në tribunalin e Hagës. Do të të për historisë që ka qenë e tribunalit, me datën 8 marsë në ngritë aktakuza, me datën 9 në kemë qenë e tribunal. Dhe të të nuk e kem kundërshtur, Ramushi ka qenë kryeministër, ka dhënë ndërheqje, unë kom qenë oficer në TMK, ka dhënë ndërheqje prej uniformës, po ashtu Idrizi dhe jenë ndërzu në Tribunalin e Hagës, ju kemë përgjigjë drejtësisë, kemë respektu për afër 8 vite ka qenë proces, dhe kemë marrë në një përfundim që ka qenë një fitore, jo vetëm e june, po mendoj edhe gjithë Kosovë.